të këto entitetet organik, jo të gjithë janë negativ. Pjesa më e madhe janë parazit që jetojnë me energjinë e njeriu të lidhur me aurën e tij. Është në interesin e tyre që i Zoti i shtëpisë të jetojnë në mënyrë të tillë që t'i ushqejë. Njerëzit e demonizuar ekzistojnë në dy lloje, dalim të sytë. Të rëndësishëm ose jo. Të rëndësishmi marrin pjesë në demonizimin e njerëzve të tjerë dhe për të realizuar këtë sillen shumë tinëzi shoqëri dhe në jetën politike. Të parëndësishmi janë vetëm bateri që mbushin demonët me energji jetësore dhe shërbejnë si mall konsumi për kryerjen e krimeve të ndryshme dhe për vjedhjen e energjisë huaj. Rastet e njerëzve të demonizuar dhe dëbimi i djallit nga trupat e tyre është vetëm një shfaqje që realizon njerëzit e demonizuar dhe hibridët e tyre në pushtet para se gjithas në kish. Pra ato filmat e Hollywoodit që vjen gjithmonë e çdemonizon qenien, ose njeriu kur ka hyrë djalli vjen ky kishës. Kthen ky vetës të ik. S'ka lidhje fare. Ndoshta thot një demoni ulet, i pushton njerëzën në mënyrë të qartë të shëmtuar, por më të fuqishmi dhe më të këqinjtë e demonëve nuk i pushtojnë njerëzit në këtë mënyrë thot. Ata janë të padukshëm, sillen shumë mjeshtrisht dhe me kulturë, kanë dije të shumta, pushtojnë me shkatësi jo vetëm trupin njerëzor, ku dhe akomodohen, po dhe njerëz të tjerë dhe me raste popull të tërë.